është momenti i Meri Gjinit. Mirëmëngjes. Mirë se vjen Meri. Shumë të sinkronizuar. Sinkroni. Bër prova. Kështu çuditërisht që në fillim. Me sa duket keni bër prova ditën e shtunë. Po. Që s'më that fare, s'më lemëruat fare, a mund më japni çik informacion se tani ne të dy. Dhe mbilet mendja për gjatë mua dhe duhet ta kem mendjen te kjo imja, jo te korrekta juaj. Ne të dy të shtunën që nuk jemi në 7 pa 5, aty nga Dreka dalim pak tek Ferma Klabi, të dy bashk prap. Si u ndjet? Mirë, jemi njerëz shumë shumë mirë. Po na intervistoi Meri, jam shumë emocionuar. Po se jam kurioze vërtet. Ja, mirë të them. Na kanë ndetur bukur si kostum. Doja shumë të shikoja, po nuk e di se çfarë më dolet, ti ku i kisha planifikuar. Ashtu s'kam kohë, po një informacion të anisë, të anë të anë të anë të anë të anë të anë të anë. Ti e di që unë dalë ma imi totalisht pa filtra, nga një herë në base edhe nga bojmë të ikuë, në base dhe nga më shumë se që duhet, të them një të vërtet. Parë se të nisnim, sepse ajo është 100% live, nga sekundi i parë dhe në sekundin e fundit. Siç është programi? Siç është 7 pa 5, na dridheshin këmbët. Por, kaluan 5 minuta, bëm ne hapjen, e harruan fare ku jemi. Thamë, okej, 7 pa 5. Po, kështu të një anë që mjenin me personajët të cektojnë. Pa, ne jemi në të studio, pa jemi në të studio. Ne japim nga smime, pas tajta. Pa, jo, afeksionohet njëri, ju keni studiuar mirë karakteret e tyre, kështu që jemi bërë, por... Dikët përqeni më shumë, dikët përqeni më pak. Kemi munduar të paktën të kjo ta kemi parin bajtën për vete, se shë ndodhë dherë në fund, po... Ka racionalë? Po, do jemi. Do jemi se jo. Nga ty e pres, po. Edhe Syriani është shumë racional. Kur vjen puna tek mua, ai është racional jam unë. Tek Ferma Klab, vërtet jam shumë racional, jam vërtet. Tek Ferma Klab tani, Meri, ne kemi një ftesë publike për ty. Një nga këto javë të presim tek Ferma Klab, të bëjmë analizën mirë. Kënaqësi për analizën duhet ju shikoj juve se si jeni. Me shumë dashuri të presim. Faleminderit që na pyetë një herë. Që mbare mirë të shkëlqeni bashkë me formatin. Faleminderit shumë shumë. Faleminderit. Se me sa dëgjoj andaj këtej duket sikur është një format shumë njerëzor. Kështu që vazhdojmë me 4 ditëshin, i cili shumë interesant. Në fakt dhe vim pas një dite festive, po thuajse për të gjithë, sepse kemi si traditë që dhe besimtar dhe jo besimtar, ditët festive i festojmë bashkërisht dhe është gjëja më e bukur në fakt dhe më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Megjithatë, me shijen e mbrëmshme nisi mëngjesin e ditës së sotme ku Hëna bëri një hyrje të drejtpërdrejtë të Uranit, mbi Uran dhe mbi Neptun. Në fakt edhe sot janë pothuajse afër që në orë të parë të mëngjesit pavarësisht se janë ndarë DC. Megjithatë, nuk është vetëm Hëna mbi Uran dhe Jupiter gjatë ditës së sotme, por po shkoj në përafërsisht në gradë të barabarta, hyrja më e rëndësishme që presim, që do të jetë si sorum pozitiviteti në ditët në vazhdim, siç është Urani me Jupiterin, që do të bëhen në gradë të barabarta drejt fundit të kësaj jave, por gjithashtu dhe me hyrjen e rëndësishme që ishte Marsi mbi Saturnin, që gradualisht po ndahet në Marsi po del përpara, kështu që do të lehtësoj disi çështjet të fizikut që kanë qenë problematike të ditëve që kaluan, por kanë qenë edhe më të hershme, se kanë nisur si problematik që nga fundi i javës që kaloi. Çfarë do të thotë kjo? E para, do të duhet të vazhdojmë të jemi të kujdesshëm me pjesën e shëndetit tonë. E dyta, do të duhet të vazhdojmë të jemi të kujdesshëm me çështjet që përkasin familjes dhe do të ishte mirë që çështjet familjare në fakt ti lëmë të rrjedhin dhe të mos kërkojmë shumë sqarime sepse është pak e vështirë që ti vendosim pikë të drejtë për arsye të nervozizmit apo të ngarkesave që kemi gjithë secili dhe që përpiqemi që ti shkarkojmë në familjet tona. Hyrja tjetër më e rëndësishme është Merkuri në të kundërt nga mbrëm, por eksaktësisht në gradë të barabarta me diellit, kështu që informacionet që vijnë në veshin ton do të jenë të shumta dhe jo detyrimisht reale apo të vërteta. Vonesat vazhdojnë të jenë prezent, rregullime, korrigjime planesh ose anullime do të duhet të jenë prezent, por është shumë e rëndësishme nisur që nga e diela e ditës kësaj e fundit të kësaj jave, që të organizojmë mirë lëvizjen me qëllim që javës që vjen ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë hyrje pozitive, që është shumë e fortë dhe shumë e veçantë për të cilën do të flasim në fakt ditën e hënë. Puna në grup ose të mirë organizuara është ajo çfarë na prodhon në më mirë në periudha të tilla dhe në ditë të tilla dhe në fazën në të cilën ndodhemi. Edhe pse kam bindjen që pjesa më e madhe kemi Merkur, Jupiter pothuajse bashk, Merkuri në të kundërt mbi diellin bashk, gjithashtu Marsi dhe Saturni pothuajse bashk, pjesa më e madhe do kërkojnë që të kalojnë me një ritëm pak të ngadalt, pak pushimesh, pak verore, ndoshta ndikon edhe moti në këtë pjesë, pra tendenca është si për t'i anashkaluar detyrimet që në fakt do të ishte edhe zgjedhje e gabuar. Konkretisht për shenjën e dashit duket sikur ajo që do t'i ndihmonte ose mënyra që do të
bën dhe që të jenë më produktiv dhe të ndihen më mirë me veten e tyre do të ishin që përpara se sa të shpreshin dhe të vepronin, do të duhet të qartësonin mendimin. Mërkuri eksaktësisht në të kundër mbi diellin na turbullon dhe jo gjithmonë na bën që të jemi të saktënuar për kufizim dhe në gjykim. Gjithsesi organizimi i çështjeve që përkasin shtëpisë gjatë fundit të javës do të jetë ajo që do të dominojë agjendën e tyre. Kalojmë tek demat, të cilët duke qenë që Jupiteri dhe Urani ndodhen aty, vehënën e kanë tek vetë do të duhet të ruajnë shumë pak tonacionin ditën e sotme, se nga nesër do filloj të ndryshojë situata në mënyrën se si do të shprehen në ambientet të shtëpisë, sepse ndjesia e nervozizmit në fakt do të vazhdojë pak gjatë. Kështu që pak shumë pak kujdes, sepse kanë një tendencë për t'i rënë shkurt apo për t'u imponuar pa u lodhur shumë. Pra duan t'i bien shkurt dhe të merren të miqën dhe të merren të sakt, por gjë që do të sillte pak çorientim tek njerëzit apo në mënyrën se si do të reagonin, sidomos në ambientet e tyre familjare. Megjithatë, janë protagonistët e kohës, duke qenë që Jupiteri dhe Urani ndodhen aty, presin zhvillime të forta, të planifikuara apo jo, por është në vazhdimsi. Por duke nisur që nga shtuna dhe e diela, do të duhet të orientohen ose të orientojnë veten se çfarë është e rëndësishme për të vendosur prioritet në agjendën e tyre. Kalojmë te binjakët, të cilët me Mërkurin në të kundërt me diellin në trekëndësh me veten e vet, duket sikur nervozizmi është shija e parë ose ajo instinkti i parë apo ndjesia e parë. Do të vazhdojë dhe pak në fakt, megjithatë, siç e fola dhe javës që kaloi, deri të kur fola për fillimin e javës, deri në fundin e javës, ti lën gjërat të rrjedhin, të mos kërkojnë të marrin back pas feedback pozitiv apo atë mirënjohjen që presin, por ti lën në të rrjedhin gjërat. Do të ndryshoj për jashtëzakonisht shumë mirë vazhdimësia e muajit prill, duke qenë që ky Mërku, ky Uran në hyrje me Jupiterin do t'i ndihmojnë në përmbyllje me sukses të çfarë kanë hapur të rëndësishme, sidomos të punëve dhe të kooperimit të përbashkëta për ata që kanë nisur iniciativa. Pra, pak, shumë pak kujdes sot, para ditën e ditës së nesme, se me hënën tek vetja, nga nesër pas dite dhe në vazhdimësi, do të vinë duke u thjeshtësuar gjërat. Vinë të gaforia, të cilët duket si kur do t'i dedikojnë këtë fundjavë, kanë në plan që t'i dedikojnë kohën vetes, por njëkohësisht edhe familjes apo njerëzve që duan vetë, me gjitha të, do të duhet të mund të bëjnë çështë mundu për të ulur ritmin, të mos përshpejtojnë gjë dhe të mos bëjnë asgjë të nxituar nëse duan të minimizojnë maksimalisht probabilitetin e bërjes së gabimeve. Mërkuri në të kundër mbi diellin, nëse nxitohemi, na bën që të bëjmë gabime, kështu që të ulin ritmin dhe të shtojnë pak vigjilencën. Rezultatin do ta kenë nëse janë të tillë. Kalojmë tek Luanët, të cilët duket të sikur e vetmja këshill që kam me këtë Mërkur në të kundër mbi diellin është që të ruajnë gjërat personale, të mos t'i ndajnë as mendimet, as planet, as emocionet, as çfarë kanë në mendjen e tyre. Të mos t'i ndajnë akoma për sa kohë janë shumë afër njëri tjetrit, të paktën deri nga e shtuna paradite. Nga e shtuna paradite do ta kenë më të thjeshtë për t'i ndarë gjërat e veta, për të mos u keq kuptuar dhe për të mos u diskutuar jo për mirë natyrisht, duke qënë që nxiten prapaskenat me këtë Mërkur në të kundër mbi diellin. Kalojmë tek Virgjëresha, të cilët do të duhet që të jenë racional në gjykimet e tyre, në gjykimin e tyre në drejt çfarëdo lloj individi dhe situate sot edhe nesër, duke qënë që Mërkurin e kanë planet drejtues. Megjithatë, hyrja në peskëndore e Jupiterit dhe Uranit mbi hënën, së bashku me hënën, duket sikur nga sot tendenca e faktorit të papritur do të jetë shumë e fortë. Do vazhdoj ta them për Virgjëreshën deri pothuajse në datën 22 të muajit prill. Kështu që çfarë kanë të rëndësishme ta vendosi dhe Virgjëresha në agjend, pavarësisht Mërkurit në të kundër. Sjell pak vonesa, por nuk e anashkalon zgjidhjen dhe nuk e bën të mundur zgjidhjen pavarësisht vonesës në kohë. Kalojmë tek Peshorja, të cilët do të duhet për sa i përket 4 ditësh të kenë mundësi që të çlodhen, të merren pak me veten, gjë që s'qëndron për në rastin konkret, por që peshorët e tjerë do të duhet i dedikojnë pak kohë vetes, sepse duket sikur ky Saturn dhe Mars vazhdon bën të mundur që të vazhdojnë në sikletet apo vështirësitë me fizikun e vet dhe në fakt do të vazhdojnë deri pothuajse ditën e martë të javës që vjen. Kështu që të merren pak më shumë me veten, më shumë me shëndetin e vet dhe t'i dedikojnë kohë shoqërisë, miqësisë në fundjavë për të qenë larg detyrimeve të punës, sepse nga e hëna
do të fillojnë të vendose prioritet shumë detyrime që do të kërkojnë zgjidhje dhe do të gjejnë formën e zgjidhjes. Kalojmë tek akrepat, të cilët kanë ballë për ballë Uran Jupiterën, probabiliteti gabimeve është prezent, megjithatë janë në fazën ndoshta me në planet apo në gjërat që duan më shumë të kenë dimensionin maksimale të fatit. Nisur nga dita e mbrëmshme në darket në fakt dhe në vazhdimsi se do të vazhdojë si tendencë përgjatë në fakt. Do të vazhdojë deri në datën 24-25 të muajit maj. Kështu që çfarë kanë të rëndësishme për 2024 do të vendosur në agjendë nisur nga dita e sotme, pavarësisht Mërkurit në të kundërt dhe ndjesisë që kanë për Aratisja. Kalojmë tek shigjetarët në një katërkëndësh dhe gjejnë veten me Saturnin dhe Marsin, gjë që do të thotë për çështjet e rëndësishme profesionale do të duhet të presin dhe pak do të lehtësohen shumë çështjet kur të kalojmë Marsin tek shigjetarët. Megjithatë, organizimi planeve të shkruajtur në një letër dhe i hapave duhet do të ishte ajo çfarë do të ishte shumë e rëndësishme dhe shumë produktive. Ndërsa për sa i përket pjesës sociale, me hënën e binjakut do të keni mundësira për të qenë më mirë në kooperime të tjera apo dhe në pjesën sociale apo dhe në pjesën bashkëveprimit, pavarësisht vonesave të vogla që do vazhdojnë që të jenë prezent të paktën deri te në paradite, se edhe pse Mërkuri në kundër do të vazhdojë deri datën 24, duket sikur zbehet në vazhdimsi. Kalojmë te Vrisjapët, të cilët do të kanë një lloj tendence, edhe sot, edhe nesër, që të jenë pak të ngurtë ose jo shumë pozitiv apo jo shumë tolerant me komunikimin apo me mënyrën se si do të pozicionohen ndaj njerëzve që mendojnë se nuk u kuptojnë apo nuk imponojnë dot rregullat e tyre. Kështu që të jenë pak të kujdesshëm sepse do duan që të imponojnë apo të pranohen a priori sjellja dhe vendosja dhe vendimarrjet pa u diskutuar nga të tjerë dhe kjo mund të prishë pak të rrezin. Gjeni formën për të qenë më të zbutur ju dhe për të pranuar dhe për të kërkuar zbutje nga të tjerët. Ndërsa për sa i përket fundit të javës, duke qenë që të dielën e keni hënën ball për ball, çështjet të shtëpisë të familjes duket sikur do të thjeshtohen shumë. Kalojmë tek ujorët, të cilët duket sikur është një katërkëndësh që e para punës nuk ka vend për sqarime, komunikimi nuk është arma më e fortë apo nuk do të jepte rezultatin që prisin për sqarime, kështu që mos analizoni dhe sqarimet nga e diela dhe në vazhdimsi. Ndërsa do ta gjejnë veten duke shpenzuar paksa si më shumë se zakonisht këto ditë për çështje dhuratash apo çështje detyrimesh, megjithatë është një proces që duket sikur do ta shijojmë pavarësisht se si ndihen në raport me ekonominë vet. Kalojmë edhe tek peshqit, që ashtu sikur se dhe binjakët kanë pak një nervozizëm në ambientet familjare të tyre, kështu që do të duhet të jenë të kujdesshëm me mënyrën se si shprehen dhe se si komunikojnë. Megjithatë, kjo tendenca e nervozizmit do të vazhdojë pak sa si gjatë, kështu që lëreni më njëan dhe merruni me çështjet që keni të rëndësishme, sidomos detyrimet ekonomike, duke qenë që është në një pozicion shumë të rëndësishëm bashkimi i Uranit me Jupiterin. Pra, kujdes pak me nervozizmin dhe tolerant në vonesa apo në anullime të vogla. Pa shumë analiza, të projektojnë veten shumë pozitivisht, sepse realisht ka vend për faktorin e të papriturës, për gjithë secilin prej nesh, po për mirë, si për të na dhënë pak një boost energjie pozitive, për të na përforcuar si shtysë pozitive në mënyrën se si mendojmë dhe projektojmë. E qartë, ikim njëherë tek mesazhet që kanë mbërritur në rrjetet tona sociale. E nisi me një zonjë e cila na shkruan që na ndjek rregullisht, na falenderon për këtë rubrikë dhe ka një pyetje për Merin. E interesuar për veten, pasi i thotë jam në një periudhë jo të qetë. Mund të më thoni kur më rregullohen yjet përsëri? Ka lindur më datë 1/3 i 68-s, ora 12:00 dhe ka thënë dhe një datë tjetër që besoi duhet jetë e bashortit. Pra, ose kjo e parash e bashortit për shkak të moshës dhe e dyta është 15/5 i 62-shit. Ora 8 e mëngjesit. Pra ka dhënë dy data, 1/3 i 68-s dhe 15/5 i 62-shit, ora 8 e mëngjesit. Jam në pritje, thot, emrin mos ma thoni. Dhe gjithmonë do ta respektojmë këtë kërkesë tuajën. Kur rregullohen yjet përsëri, pas ka karakter të fortë dhe pas ka një fuqi të jashtëzakonshme brenda vetes së vet. Dhe në fakt është një kombinim që pavarësisht vendosjeve, është një trekëndore që jo vetëm që nuk do mungonte, nuk më ka munguar dhe dëshira për të bashkëvepruar dhe pasionin, por e kanë pasur peshkë dashë, peshkë dhe dem, dhe kanë jashtëzakonisht është një trekëndësh i mirë për të bashkëvepruar kur është dëshira mirë, edhe pse zonja nga ndonjëherë ka një nxjerr një an shumë të fortë të saj që asaj vet nuk e beson që e ka. Ndërsa te pjesa e partnerit kur është mirë me pjesën emocionale, pra pavarësisht se si është vendosur gjinia, pra nëse njëri ka luhatje të humorit, tjetri duket sikur fuqizohet automatikisht, pra e kanë gjetur kodin e bashkëveprimit. Gjithsesi, periudha e mirë
që do të lehtësoj çështjet e zonjës. Për si vjet është mes i majit deri në fund të qershorit, gjithashtu korrigjues do të jetë nëntori, dhjetori. Ndërsa vitin që vjen ka strukturime të forta dhe periudha që nuk do të kthehet më në këto pasigurit, edhe pse janë pasiguri në fakt të pritura prej saj, duke menduar që ka bën pothuajse 3 vjet që po përpiqet që të strukturojë çfarë ka, çfarë i përket, çfarë nuk i përket dhe maj shtator të 2026 do futet në një rutinë shumë të mirë. Dalja ikja e Saturnit vitin që vjen në maj do t'i lehtësoj shumë edhe të përditshmen, edhe mënyrën se si ndihet me veten, por njëkohësisht dhe ka zgjidhur çfarë detyrimesh ka marrë përsipër në këtë 3 vjeçar. Kështu që nisur që nga mesi majit si vjet të dy, pa mbure grua, kanë përmirësime të ndjeshme. Mirë, okay. Mere, do ikim të një tjetër ndjekës, një tjetër pyetje. Kohet e fundit, thot, kam patur shumë probleme si personale, por edhe shëndetësore. Do doja të dija kur do kaloj kjo periudhë kaq e vështirë. Ditë lindja, 1 shtator 1988, ora 11 paradite, në qytetin e bukur të Gjirokastrës. Pra, kemi një zonjë e cila në shkruan nga Gjirokastra. Dhe do të di për shëndetin, por edhe disa probleme personale me jetën e saj. Alma, interaktiviteti me ndjekësit nuk mungon asnjëherë. Ne jemi nga njëherë të detyruar që thjesht të përzgjedhim disa prej tyre. Në mënyrë rastësore, themi. Rastësore, absolutisht. Nuk është asgjë më e shkurtër. Duke qenë se koha televizive nuk ta mundson më shumë se sa disa pyetje për mëri në ditë. Në fakt kemi patur pyetje për dashurinë, për parat, për shëndetin, për ndonjë datë provimesh, për lotarinë amerikane, pra kemi patur pyetje të ndryshme. Ende nuk kemi një pyetje që të na çuditë. Në fakt, edhe ka patur rast, për shembull, mbaj mend një zonjë. Ku do takohemi sërish me ishin që janë ta? Ja, një nga rastet. Pak. A mendon që do ritakohemi me ishin? Interesante. Pyetje interesante. Meri, besoj ka shumë pyetje. Apo pyetje për një të vegjël. Po Meri. Goca ka qenë në një fazë goxha të vështirë, në fakt, prej me tendencën për t'ju vështirësuar çështjet e saj, që prej 2 vjetësh, sidomos nga korriku i 2022-shit dhe në vazhdimësi. Do të duhet të vazhdoj të jetë eduruar, sepse edhe si vjet pavarësisht se ka nisur që nga mesi, që nga fillimi i javës që kaloi, tendenca për të zgjidhur apo për të shtruar çështje që i përkasin fizikut të saj. Pra me çështjet e fizikut të saj duket sikur do të merret intensivisht pothuajse gjatë gjithë prillit, por ti vendosur në vit të drejtë në gjysmën e parë të muajit maj, do të përfundoj totalisht në shtator, pra do të rikthehet për ca korrigjime të vogla në shtator. Ndërkohë që ka lindur me planetin e fatit te binjakët, do të dëgjoj andej këtej që është viti binjakëve, periudha e binjakëve, do të duhet të ketë parasysh që nisur që nga mesi i majit si vjet dhe deri në fillimet e muajit të tetor, në çështje të vështira që do kërkojnë zgjidhje dhe që do të duan të mbyllen, do t'i mbyllin me sukses për të lënë pas një periudhë të vështirë, për të filluar një periudhë tjetër, se duket sikur ka mundësira të jashtëzakonshme si për të nisur nga fillimi, për çështjet e para çështjet praktike të saj që përkasin tetor 2024 dhe pothuajse deri në mesin e qershorit të 2025-s dhe ka një hyrje fantastike të Venusit me planetin e fatit në gjysmën e dytë të 2025-s dhe pothuajse në pjesën më të madhe të 2026-s, gjë që do të japë mundësinë e para të ndihet shumë mirë me çështjet praktike dhe e dyta të ketë zhvillime fantastike me veten, me trupin, me mënyrën se si ndihet, me të bukurën, por edhe me pjesën e shpirtit të saj. Kështu që si vjet, këto betejë të vështira do t'i mbyllësh me sukses nga mesi majit, nga momenti që flasim deri në mes të majit, një verë shumë të mirë, shumë të lehtësuar për t'i kopësitur përsëri gjërat në shtator dhe më pas nuk do t'i kthesh më këtyre situatave. Bukur, ikim tek një mesazh tjetër, sërish kemi një çift që pyet për vijimin e dashurisë, është vajza ajo që pyet, kam lindur 24 dhjetor thotë 1990-s në orën 7 të mëngjesit. A mund ta pyesni zonjën Meri për dashurinë këtë vit? Edhe një herë vitin. 24 dhjetor i 1990-s.
24 i 12 i 19 në orën 7 të mëngjesit. A mund ta pyesni zonjën Meri thot për dashurinë këtë vit, a do rregullohet një marrëdhënie që kam por që është pak e lëkundur? Dua të them edhe datë lindjen e partnerit thot 11 i pari i 91-shit. Kaq informacion kemi për partnerin e saj. Një raport i lëkundur me sa duket, për të cilin vajza. Jo, i lëkundur jo, po ka pikpyetjet e veta. Megjithatë, Golca në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër po e merr situatën në kontroll, kështu që pavarësisht pikpyetjeve të partnerit të saj, duket sikur avash tendenca për të pasur situatat në kontroll janë shumë të forta dhe kjo përgjigje që kërkon Golca do e ka tendencën për vitin që vjen të di tamam çfarë drejtimi do t'i japin, edhe pse si raport fillon vin duke u përmirësuar. Në që nga mesi i javës që vjen. Pra ka përmirësim dhe një shije të mirë se çfarë drejtimi të mundshëm mund të kenë vitin që vjen si çift do ta kenë në fundin e prillit. Pra shija ta mbaj mend që shijen që do të kenë si çift në fundin e prillit është mbit me tendencë shumë të fortë që të jetë e njëjta me vendimet që do të merren vitin që vjen, por që janë të dy në koherencë, janë të dy në vendosje, edhe pse goca më tepër do të ketë në kontroll vetveten, ndërsa partneri i saj duket sikur është në zhvillime praktike, ka nisur ca projekte nga vjet, të cilat kërkon ti marri në kontroll dhe gradualisht avash ka për të pasur situatën në kontroll dhe në nivelin që do partneri, se po u sigurua me projektet e tij, nëse ka të qartë se ku po i shkojnë projektet që ka nisur vjet praktiket, do të jetë i qartë edhe nga pjesa emocionale, por akoma kanalizon më shumë energji te çështjet praktike sesa në çështjet emocionale, por që mund ta gjejnë gjuhën. Okej, okay, mirë, nga një zonjë do shkojmë tek një zotëri i cili na shkruan nga Greqia dhe pret përgjigje për shtëpi pasi nuk e ka marrë akoma. Ditëlindja 15 korrik i vitit 1977, rreth i Fierit, Strum. Grua na kam në Shqipëri, thot. Ditëlindja e saj është 3 shkurt, 1984. Ku ishte zotria, ku jeton? Në Strum. Në Greqi. Ah, okay. Por kishte lindur në Fier. Momentalisht është në Greqi. Të t'jap dhe ditëlindjen e gruas, partneres? 3 shkurt, 1984. Në orën 8 të mbrëmjes, ka lindur zonja. Ju lutem më ktheni një përgjigje, kam shpresë tani afër apo jo? Pra do të bëj një bashkim familjar dhe do të marr një shtëpi. Në sa kuptoj. Kjo është pyetja e një zotërie, cilën na shkruan nga Greqia. Alma, nganjëherë themi na shkruan vetëm zonja. Po ja, kemi edhe zotërin që na shkruan. Dhe shumë mirë bëni dhe shkruani më shpesh. Pyetni më shpesh. Zotërin kanë pyetur për prona, për blerjen e një shtëpie, për lotarinë. Për gjithësinë që zakonisht shkruan drejt për së drejti burrave, ëh. Po pa kanë pyetur për dashurinë. Ja, është? Shqetësohen. Është më pak. Për sa i përket zotëris, duket sikur si vjet ka një tendencë. Në fakt, i ka nisur projektet e tia që në shtator të 2022-shit. Ka një tendencë për të punuar fort, edhe pse luhatjet dhe paqëndrueshmëria, pasiguria, turbullirat e mendimit kanë qenë shumë prezent, po thuaj se në pjesën më të madhe të 2023-shit dhe kanë vazhduar të jenë prezent edhe në pjesën e parë të 2024-s. Gradualisht, avash nisur që nga java që vjen, të paktën çfarë priste nga 6 mujori i pari 2024 do të marrë forum dhe do të jetë mundur që ta ketë realizuar si objektiv. Në pjesën e dytë të vitit, në 6 mujorin e dytë të vitit, qëllimi është pikërisht të sigurimi një çështje shtëpie atje, që në fakt është kryefjala, është kryefjala nga tetori deri në fundin e vitit që vjen. Si tendencë mund të fillojë si vjet në tetor, por viti që vjen është shumë herë më i thjeshtë dhe më i lehtësuar. Ndërsa zonja e ka mendjen pikërisht te pjesa e adresës fikse ose pjesës së shtëpisë. Pra nëse zotria zgjedh dhe zgjidh pjesën e shtëpisë çatis, do ta ketë shumë të thjeshtë për të bërë të bashkimin familjar. Një bashkim familjar që do të jetë i mundur vitin që vjen me tendencë shumë të fortë që në pjesën e fundit të pranverës të fillojë në zgjidhjen më të mirë dhe me një përshtatshmëri dhe përputhje shumë të mirë 6 mujorin e dytë të 2025-s dhe 6 mujorin e parë të 2026-s. Pra pa kurdoj që ti bëjnë lëvizjet, duke si kur janë kanë bërë ristartimin dhe adoptimin me formën e retjetuarit 6 mujorin e dytë të 2025-s dhe në vazhdimësi që do të thotë, bashkimi ka ndodhur përpara, sepse
që të bëhet organizimi dhe përshtatshmëria duhet të ketë pasur minimalist sa muaj përpara si tendencë për të qenë në të njëjtin adresë. Kështu që nëse zgjidh pjesën e shtëpisë, jam e sigurt që pjesa tjetër do të jetë shumë e thjeshtë. Okej. Faleminderit shumë edhe për sot. Unë ju falenderoj shumë. Fundjavë të bukur gjithë diell. Faleminderit. Mirë, ikim tani në ishku. Përpara se të ikim, më lejo të bëjmë një thirrje të gjithë komentuesve dhe ndjekësve të 7 pa 5-s. Komentoni sa më shumë dhe në një moment apo një tjetër do vi rada ku ne do përzgjedhim pyetjen tuaj, por lini komentin tuaj apo mesazhin tuaj në rrjetet tona. Me gjitha dhënat që ne kemi thënë gjithmonë. Tani shkëputemi, shihemi pas pak.